praktikisht unë juftova që sot të flisni edhe për problematikën që censusi ka sjell për besimtarët bektashi, por përpara sa të kaloj te censusi te problematika e pronave, tek historia e bektashinve një shikim të shkurtër. Bektashizmi nga vjen? Bektashizmi është një udhë mistike e fesë islame. Është një udhë mistike e fesë islame. Islame. Islami siç dihet nda në dy degë, të mëdha, në shit dhe sunit. Sunit. Sunitët kanë profetin Muhammed, kanë kalifët, kanë Kur'anin dhe hadithet. Shitët kanë Muhammedin edhe familjen e tij, Kur'anin dhe hadithet. Ktu ndahemi. Pra ata respektojnë në anën shtetërore, ne respektojnë anën shpirtërore dhe familjen e tij. Por janë të dyja të besimit po, musliman. Por ku janë të shtrirë bektashinë më shumë në botë? Bektashinë në botë kanë gati Ballkani është komplet. Ka Turqia, ka Egjipti, ka Europa, jo, ka Turqia është ka 25 milion bektashi. 25 milion bektashi ka Turqia. Ka Irani. Irani është Egjipti pothuajse bektashi. Pjesa më e madhe. Pjesa më e madhe. Po kështu edhe Iraku, edhe gjithë jugu Rusisë, Tadjikistani, Turkmenistani, Pakistani, gjithë ato janë bektashi. Pjesa më e madhe kanë qenë bektashi. Kuptohet se tash 50 vjet u shkëput qendra botërore, ku mund të lidhet tash ne krijojmë lidhet me të gjitha shtetet për të vazhduar atë rrugën tonë. Se një pjesë e mire bektashive janë të persekutuar, janë në sekret, duke janë të hapur. Për arsye të pjesës tjetër, që është më dominuese, ose si them, nga islami politik, jo islami i besimit. Për para se të pyes dhe njëherë për dallimin midis bektashive dhe muslimanve, një nga pikpyetjet e mëdha është ju jeni kryegjyshi botror bektashi, drejtuesi kryegjyshatës botrore bektashi. Praktikisht do të thotë që kjo kryegjyshat mbulon gjithë besimtarët bektashi kudo në botë. Po. Kjo kryegjyshat, kur u vendos në Shqipëri? Sepse në fillim ka qenë në Turqi më së bashku. Ka dy periudha qendra botërore. Një e ka në Turqi, 1281-1925. Pra për 700 vjet ka qenë në Turqi. Po, Turqi. Po. Mbas revolucionit që bëri Ataturku, nuk u përputhën parimet tona, se ne do të kishim hequr uniformat. Po. Ne nuk e heqim më këtë uniform, derisa të ndrojmë jetë. Po. Edhe ata nuk e parë që bektashizmi i umbyllën ty teqet, atëherë u detyrua që kryeqyshi botëror, ja saj kohë, sali 20 dej, që ishin restari kolonjës, e këqojnë në Shqipëri, u bë një marrëveshje midis Zogut, Turqis, ishte dhe Gjypit. Ishte restari e kolonjës? Po. A, ishte kryeqyshi bektashi botëror, po ishte me origin nga stari? Po, është i treti kryeqysh atje, se atë dy tjerë për para tje. Që janë shqiptarë me origin. Dhe në këtë kohë ai ishte në Stamboll kur bëri 5 vjet gjyq. Po. Deri në 99 me Mustafa Kemali. Po. Edhe pasandaj sodi në Shqipëri, qendrën botërore. Ngriti kryegjyshatën, qendrën botërore të bektashive dhe vendosi në Shqipëri. Që prej vitit 1929 deri në vitin 1944 afërsisht. 67-ën se 67-ën po atko nuk kishte më kontakt me pjesën tjetër. Bektashie. Deri edhe pas 45-s është bërë një kongres. Po. Në 52-shin kongresi i fes, do më thamë, për fen, për paqen botërore, është bërë zhvillu në Shqipëri, në 52. Pasandaj... Me përfaqësues nga gjithë bota? Nga gjithë bota. Po? Po, ka pas 22 delegacione botërore në atë kohë. Që kanë ardhur në Tiranë, të nuk ishtë të duon, në vitin 1952, i bektashinve... Po, jo, i bektashinve e bëri partia e saj kohë. A, e bëri komunizmi. Komunizmi. Ndërko, qëndra botërore bektashi u vendosë në Tiranë për të... Edhe në basë mbylljes, të kuptoshti, nuk iku kryegjyshi botërore të ikë në i vend tjetër, në një në Shqipëri. Edhe në basë kalimi nga jeta, pare se të mbyllë shfeja, Baba Reshati, që ka qenë dervishi personal i ti, ishte halife, Luan, Reshat Baba, me dekret. Pare se shkojmë të, Baba Sami Njazi Dedej. Sali Njazi Dedej. Sali Njazi Dedej ishte kryegjyshi që ishte me origin nga starja e kolonjës, ishte në Stamboll, erdi në Tiranë. A i ndeti deri në vitin 1924, mos gabon? Jo, në 1921 u vra. 1924, në që tanë u vra? U vra se nuk pranoj pushtim në Shqipërisë nga Italia. Nuk pranoj pushtim në Shqipërisë nga Italia. Edhe e vra në mënyrë tjetër, do më thonë duke pas që konflikt pronash aty, u vra e vra në ata. U vra të kryegjyshata? Po, të kryegjyshata. 28 nëndorë 21-shit. 28 nëndorë 21-shit. Pas i kështë marë pjesë dhe në demonstratën që ishe bërë në Tiranë. Në Tiranë. Po. Dhe kush e zuri vendin e ti? Ate e zuri Aliri Zadedej, nga Kruja, ka qenë babai i Elbasanit, do më thonë gjyshi i Elbasanit, dhe ka zuri e vendin e kryegjyshit. Dhe kryegjyshi... Pas këtia e erdi Gjafer Sadik, a i Kamber Ali Dedej, të cilin veron Gjafutin në burë, erdi Gjafer Sadik Dedej, pastaj erdi Abaz Ilmi Dedej, cili vrau dhe dy të babalat të tjerë,
për mos prishin. Baba Faja në Martaneshi. Po, është edhe baba Fejzon. I vrau brenda në kryegjyshat. Për arsye se ata dorin të ndryshonin ligjin. Edhe ky kështu. Dorin ndryshonin ligjin e besimit Bektashit. Po, dhe të martoheshin Bektashit. Donin të martoheshin. Po, siç bëri dhe Ataturku në këtë gjë ndon të bënte edhe në Veroxha. Në Stamboll dhe babai i vrau ata dhe vrau dhe vetë. Po. I vrau të tre. Atëherë erdhi Ahmet Miftah Dede, kryegjyshi, i cili ndonjë deri në 58-ën, pas ndaj edhe atë e hoqi komunizmi, edhe internoi në Drizar të Mallakastrës, dhe atë e vazhdoi të internonte. Po, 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 po. Ai se dhe internonte kryegjyshi që u zgjodh ai. Po. Edhe Fezil Dede dhe të çon e çon në kush ishte i fundit? Ë? Kush ishte i fundit? I fundit Dede Ahmeti ishte, se ai quhet, se ai tjetri e mbylli, i kaloi gjitha. Dede Ahmeti e Dede Lazi quhesh ai, Dede Lazi, ai nuk quhet, nuk hyn në rakun e kryegjysh votor për arsye se e shkatroi bektashizmin. Baba puq me sistemin. Baba Ahmeti që ishte i fundit, ai e kishte Baba Reshat Bardhin. Po, ai e kishte dervishin e tij personal. Dhe çfarë i la para se i la dekretin e shenjtë. Për bazë të kalimin nga jeta e tij, ai do ishte kryegjysh votor i bektashive. Dhe Baba Reshati u rikthye si kryegjysh. Baba Reshati në 80-ta që ndroi jetën ai. Po. Deri në 90-ën i mbajti të gjitha ritet fetare në mënyrë sekrete. I mbante ritet fetare. I mbante edhe Dede Ahmeti ka bërë, gjithë kemi bërë. I keni mbajtur në fshehtësi, po, po. Dhe pastaj ai pastaj erdhi 90-ta ku u hapën besimi edhe në 91-shin filloi organizimi i u hap qendra botërore ku edhe Nën Tereza ndihmoi që mori ata se ishte azili grave. Po. I hoqi ato. Edhe në ndajtirojnë në Selin. U lirua Selia e Bektashive. Po ndërko, ishte edhe një baba në Mosgaboj në Michigan, në Detroit. Pra ishte baba Regepi, baba i cili ishte ikur para se të pushtoj, do më thonë të fiton të sistemi komunist, iku dhe hapi të qenë në vitin 1954. Po nuk ishte... Jo, i Selis, a ishte baba Regep. Dhe më thonë, a i hapi... Dhe e njifte autoritetin e kryegjyshatës. Po, e njifte, pa tjetër. Bektashie. A i, kër e internun Dede Ahmetin, po? A i kujtonë se Dede Ahmeti ishe me komunizmin. Po. A i kër e internu atje, dhe pa forcën e atje, atje, a i tha, kush Dede Ahmeti ishë kryegjyshata botërore. E ka dhënë të zëri Amerikës në atë kohë. Atëre, në këtë kohë, në vitin 1991, Baba Reshati u rikthye si kryetar... Po, vazhdoi riorganizimi dhe hapje të qesë, u bën 93-shin, u bën kongresi Bektashi. Bektashi, atje u vendos që kryegjysh botëror do jetë Baba Reshat Bardhi. Ai njohin vendet e tjera njihet zyrtarisht për arsye se zyrtarisht. Po, po, njihet. Pra dhe për Iranin, dhe për Irakun. Për gjithë, për gjithë, nuk ka qendër tjetër. Bektashit njohin si kryegjyshat këtë të ktushme. Po. Në një formë pak a shumë se s'duhet të krahasim. Ora tash ti probleme janë në problemin se ne nuk kemi marrëdhënie për arsye se edhe të situatave. Se kur ishte perandoria ishte një etë, nuk kishte probleme. Po. Kur u prish perandoria, atëhere, kryegjyshata botërore ishte në atje në Stamboll. Atëhere, ne bektashit shqiptar bën tre kongrese. Kongresin e parë, 1921, që u shkëput përfundimisht ka perandoria, po? Pra krijoi komunitetin bektashian shqiptar, po? Kongresin e dytë, 1924, dhe kongresin e tretë e bëri në 29 në Korç, ku edhe qendra botërore erdhi aty. Pra Salini Zedej mori pjesë dhe u bë kryegjyshi botëror i bektashive në Korç. Bori qendra botërore. Atëherë Ahmet Zogu, duke qenë dashamirës i bektashive, e solli në Tiranë. Në Tiranë i dha tokën ku ai pasaj. Po, do të ishin gjë që Salini Zedej ka qenë shumë lakpamës. Në 1923 ka bler atë te kodër e Hallullëve, ka bler shtëpinë atje. Pra ai e parashikonte se çfarë do ndodhte në Turqi. Pra atë kjo është mistika që e parashikon gjërat dhe ndodhin ato që do ndodhin më mbrapa. Ndërkohë, duket se bektashizmi asociohet shumë me dervishët, me vallët e dervishëve, me ritet e tyre, nuk ka asnjë lidhje me këtë? Të dish bektashit janë i tarikat mistik i fesë islame, nuk krijojnë familje, pra janë ndryshe nga hoxhallarët. Të gjithë, edhe shelert e tjerë, pra ne quhet shej. Po. Nuk quhet baba. Po. Baba ka titull e një ati, e një prindi. Pra unë ju jeni gjithë prindë e mirë. Bektashizmi nuk ka lidhje as me shelert, ë? Nuk ka, jo, shef. Ka në ana besimit. Po, po jo. Jo, nuk kanë. Ata se cili tarikat ka udhëzimin e vet shpirtëror. Bektashit kryen disa rite e kanë vënë re që janë pak mistike të mbyllura, nuk i shef askush në një nga ato dhomat. Si janë këto rite? Ato janë, ne i falemi njeriu,
nuk kemi ku t'i falim i tjetër. Pse nuk lejohet filmohet ky? Po atje është ashtu është mistika. Unë kam kërkuar disa herë ta filmoj. Po nuk e kanë të gjithë kapacitetin e asaj që do fuar ata që futen mrenë. Nuk e kanë kapacitet. Ne fusim ata njerëz që janë të devotshëm për rrugën tonë. Se ne të themi tre herë, mos hajde, mos hajde, mos hajde se rrugë vështirë, jo, unë do vi. Bujnu, mos u kthe, mos u kthe, mos tratho. Se nuk trahton mua, trahton veten tënde. Është rruga e vështirë, domethënë ka ca rregulla. Është rruga e vështirë. Po rruga e vështirë se duhet të mbyllni pa kondicionimin. Duhet të shkëputur në bota materiale. Nuk do të do pra, kur bësh bektashi quhesh i lindur për herë të dytë. Pse quhet i lindur? Se i falen të gjitha gabimet që ke bërë me dashje dhe pa dashje. Këtë tut nuk të falen gabimet që ti bën me dashje. Baba, po jeta jote, historia jote personale, si është? Për unë jam si gjithë njerëzit e tjerë, kam lidhur në një familje bektashiane. Bektashiane. Baba, në çfarë zone? Në Brataj të Vlorës janë, të dy prindërit. Në Brataj të Vlorës. E ushtronit? Po, unë jam një nga nipat, ose stërnipat e Dedametit. Po? Ne jemi me mbiemër Amataj, po gjyshi duke qenë, jetim, u rritë një fis tjetër, Brahimaj, dhe atë bori e mbiemër në atyre. Ne jemi Amataj gjithë. Po, atere, ju... Pra, kre gjyshi botërori asaj kohë, masi prindë e mi nuk bënin fëmi, më ka dhenë, në më thënë, ka kënduar në nëntime dhe babën, për të dhenë një djalë. Mas me e kanë ardhe tre tjerë, se doktorit nuk i dha shpresë për të lindur. Po? Kështu që linda unë lindë dhe tre tjerë. Lindë dhe tre fëmijë tjerë. Po, kjo është, kjo ishte urata atia që linda unë. A e zbatonit, do të thënë, a e praktikonit besimin në kone komunizmit? Po, si për tjetër, në shpia ime ka qenë shpia bazë, dhe Amerika ka disa herë të shpia ime. Nuk kishit frikë nga komunizmi? Frikë kishit, po, ne kemi bërë, zotin nga garuajtu. Gjithmonë të fshehë? Po, pa tjetër. Njërë të fshehë? A i vide se ishe kushuri. Baba ime ka shpëtuar dhe Amedin se dojnë ta, kër ishte në kruj, në qafështam, ishe me pushime, dojnë ta deskritoni në partia. Atere, e mori prej qafështame edhe qojnë në brata për gjithë natën dhe në orë 7 ka qenë forë. Mos kështë qenë forë dhe të arrestonin, se e dishe që ishte një vitë dhe Amedin. Po ishe dhe me hypi ti, antarë spiritual, bashkë me dhe Dereshatin janë vlezër ata. Janë bërë një ditë, si të thebu një ditë janë bërë antarë spiritual. Antarë, ju vetë, kur u dërzuat, baba? Unë jam dërzuar, dhe përthënë... Dervish, sepse? Dervish jam dërzuar në vitin 96. 96? Po, po, unë kam qenë me 180 që kanë dhërru dhe Ametu, kam qenë me Vëpare Shadin. Pa përsi se isha ushtarak, kam qenë ushtarak. Ki qenë ushtarak? Po, kam për dy shkonë. Ushtarak dhe besimtar? Po. Shkonin të dyja? Po, para se të vete unë që të vete në shkollë, dhe Ametit ju mor leje. Se këtë do flasin... Ju mor leje dhe Ametit? Po, te kishim cilë dhesin shpirtëror neve. Dha i dha leje që ju shkonë në shkollë ushtarak? Dha leje të shkojë të se do edhe urë si ushtarak bajta... Sa, kur kanë ardhur bektashit në Shqipëri? Shqipëria është 1330-ën. 1330-ën, parë mbritjes Osmanëve? Pa, parë. Kush ka ardhur i pari? Sari Saltiku është një misionar i parë, po. E cili ka, do më thënë, ka bërë shtrirë në Balkan me mënyrë paqësore. Nga vinë të Sari Saltiku? Nga Turqia. Nga Turqia? Ka qenë dervishi Haxhi Bektashit. Ka ardhur për e të parë, ka ndaluar, po, ka ndaluar në Korfuz. Nga Korfuzi ka ardhur në Kruj, nga Kruja në Ohrë, se dhe është në Ohrë, Shënanoj që i thonë këta. Ata i thonë Shëspiridoni, ne të jemi Sari Saltiku. Êshtë në Blagaj, është në Rumani, në Ungari, në Turqi. Pastaj gjumë të tja ka në gjithë... Sari Saltiku ka shkuar deri në Ungari, Bulgari, në gjithë territorin. Po pse quhet vendi shenjtë Sari Saltiku në Kruj sot? Quhet se aty ka bërë mrekullitë të tja që ka krijuar atje, në kohën e Sari Saltiku ka pas 300 dervish. Edhe atje ka ca fushat që quhet fushat e mejdaneve. Mejdani quhet faltoria bektashiane. Po. Pa që atëherë falishin ata, e cili përhapin në gjithë botën për të hapur fen islame në mënyrë paqësore, pa luftë. Kush janë vendet më të shenjta bektashie në Shqipëri? Po, gjitha janë të shenjta se për çfarë? Po, që janë Tomordi është i pari se është Tomordi, Tomordi, se është...